radhë të parë dua të them se shqiptarja falenderoj shumë Shqipërisë për ndihmën e treguar, disponibilitetin, gatishmërinë e saj. Tani sa po mbaroi fjalimi për shtypin nga zëvendës kryeministri, veçanërisht që është koordinator i përgjithshëm tani për gjithë situatën tragjike që po jetohet në Turqi veçanërisht, dhe në 14 vendet, shumë vende kanë në ofruar ndihmë, por 14 vende janë tani në teren. Sa në këto 14 vende në listën ishte edhe vendi im, Shqipëria, me ndihmën e saj përkatëse, me mundësitë e saj të përshtatshme. Dhe në teren tani veçanërisht në Adana, doktor dhe të ndihmën së shpejtë kanë ardhur nga Shqipëria. Unë ju them shumë shumë faleminderit juve. Pamjet janë vetëm çfarë mund të shihni tani. Por ama këto janë pamje nga qyteti, po fshatrat. Thuajnë që janë më shumë se 5000 ndërtesa të identifikuar, po të them dhe me numër. Një numër relativ tani, çfarë do që mund të them tani është 5757. E kuptoj. Ndërtesa të rënumore të identifikuara, por ama ndërtesa që deri tani ata që kanë patur mundësi të lajmërojnë qendrën janë më shumë se 11000 të rënuara. Po janë ato që janë të iden të thëna, një njerëz që ka marrë në telefon, por shumë fshatra, për shembull, kure prefektja e Gaziantep tha që un kam një zonë tha që është me 60000 njerëz dhe nuk kam asnjë lajm nga ata 60000 njerëz. Që rezultatin që thon do them tani juve që ka u deklaruan 3419 të vdekur tani dhe më shumë se 20000 ose 21.000 të plagosur, to numra do ndryshojnë për 5 minuta, do ndryshojnë për 5 orë, do ndryshojnë për një ditë, dhe akoma dhe më kesh, kur rënoja të hapen, base nga enkja, nga e premtja, nga e shtunët të jenë, numrit plagosur dhe jetë numrit të vdekurve. Ndimat po vinë shumë. Problemi më i madhë që shëmbja parë ndodhi natën, ku të gjithë ishin në gjumë. Dhe ndodhen ndërtesa që janë shumë kaqe, ndërsa që janë njëra pas tjetrit, ndërsa në zonat që janë më të populluara. Ndodhen në një mënyrë ku asnjë qytet ngjitur nuk ndihmon të dobë qytetin tjetër sepse janë 10 qytete të ngjitura kompakt. Ata që janë në mes nuk kanë patur mundësi të marrin jo mundim, por nuk kanë kuptuar se çfarë ka ndodhur. Ata që janë anësh janë munduar. Tani po shkojnë avionet, po mundohen të shkojnë helikopterët, nuk lëvizin dot që janë më të shpejta, nuk ka pista, nuk ka rrugë për të kaluar. Angela, nuk kalojnë dot kamionët. E kuptoj. Ndihmat. Po, nëse mundën më të rrojë shumë vëmendjen, ajo zona ku nuk ka asnjë kontakt me banorët, është tentuar të kontaktohet dhe nuk përgjigjet njëri, nuk punojnë telefonat, apo thjesht nuk ka shkuar dot njëri, nuk dihet se çfarë ka ndodhur. Në atë zonë, me ata që kam batës të këtë tha kërë prefektja, dje, unë në një zonë, që janë 60.000 shtetas të regjistruar për muata, unë nuk kam asë një lajmë gata ta, për më muata është fshirta kompleta i fshata, ajo zonë. Sepse atje zonat janë grumbu, dhe fatkesisht, vërtet kemi ndërtesa, ajo ndërtesë që patua që u shëmbë e madhja, në fakt, po të shimë një komplet regjistrimin më të gjatë po të gjeni, ndërkohë që regjistrohet kjo, po shumë të tjera njëra pas tjetër. Janë site, dhe më thëmë, shëmbët njëra, shëmbët tjetra, shëmbët tjetra. E kjo ndërtes u bë lajmë shumë i madhë tu, sepse kjo ndërtes ishte shito me një qmim ndër rekord për zonë për katëse, jo për këtë vit që pati rritje e vlera, dolarit dhe euros, shito një vit për para, dhe thoshtë që në 35 fraksion 20 është beton, dhe ka marë aprovim kundra Shqo që shumë banesat të vjetra themi, ato janë të vjetra tipike të fshatit që kanë probleme. Janë të vjetra sepse janë bërë shpejt e shpejt për të bërë një qytetërim më të madhë. Por ama ndërtesat e reja, po të reja që fa përndodhë. Është një vjeqare, është dy vjeqare, është tre vjeqare. Në një tjetër kanë dhe në reklamën që është bërë të një ndërtese që tuaj të residence, si që thojnë tu, dhe tre vjetër para ajo ka qenë e re, inauguruar dhe tani është janë pjata si për njëra tjetrit. Shkatrimi ndërtesave çfarë ka qenë më problematike është që kanë rënë si për njëra tjetrës të ngjitura, që nuk kanë patur mundësi për asnjë gjë. Kjo është frika më e madhe, sa njerëz kanë qenë atë duke fjetur gjumë aty. Në këtë të ftoftë, nuk është se ka qenë fundjavë, kemi nuk shika qenë verë, kanë qenë jashtë. Kanë qenë asnjë nuk ka qenë me pushime jashtë, kanë qenë komplet aty. Në drekë, kushdo njeri mendoi se mbaroi. Ndërtesa që kanë përsuar tërmetin e parë, 7.4, pësuan tërmetin 7.6 tjetërën.
dhe ishin të shkundra. Ndërkohë midis dy tërmeteve kanë qenë më shumë se 20 a 30 lëkundje të rënda dhe akoma ka tani. Lëkundjet e lehta që neve mendojmë se nuk janë tërmete, e disa po e tha zëvendës kryeministri tani, që janë 5 deri në 6 tërmete lëkundje. Është gjë e madhe për ndërtesa që janë të vrara, ndërsa që janë të prishura, ndërsa që janë të prekura tani. Kështu që do i nxjerrim njerëz apo do i nxjerrim? Ka ndalë njerëz rrugë, janë në kandetur në ftohtë. Frika më e madhe është tani vërtet në tërmetin që ndodhi para 2 vjetëve. U gjetën dhe në orën e 100 të shpëtuar. Po ishte verë. Tani është ftohtë. Tani doli kryetari bashkisë së ataj që është më lart, dhe atje tha kanë kaluar më shumë se 28-29 orë dhe nuk kam asnjë lloj ndihme. Bashkia dhe çfarë do të fuqie që kemi këtu nuk ja dalin dot mbartë. As për të ngrën, as për të pirë, as ngrohje, as vende, as një gjë. Sepse rrugët janë të mbyllura, neve asnjëri nuk e ka harruar tani. Më e keqja është se për këto zona kanë patur një raport, 2 vjet përpara, 6 muaj përpara, 3 vjet përpara që jeni zonë e rrezikshme. Ndodhën këto dy tërmete. Thuaj që do ndodhë një tjetër dhe një tjetër. Sepse është zona problematike. Thuaj që do ndodhi prapë në Adana. Profesorët po e thonë. E kuptoj. Thuaj që do ndodhi prapë në Bingöl. Dhe lëkundjet e vogla, që na na duken të vogla pas tërmete, po që janë 5, 6, do sillin si një efekt të dominos sistemi, njëri pas tjetrit. Të i qojmë njëmësit. E kuptoj. U mund të them shumë numra, që janë në më shumë se 8.000 veta të shpëtuar, që janë, kanë shkuar tani në ato zona më shumë se 12.000 personel të shtetit dhe ushtarët. Po plasim për ditën e dytë. E kuptoj. Pas një temperaturë që është minus 7, minus 8, minus 10. Nuk dua të bëhem më aq optimiste se sa të shoh numrat që po rriten. Nuk mund të them që shteti është fatkeqësi dhe nuk mund të them as po as jo për shtetin, por ama fakti që janë kompakt me njëri tjetrin nuk arrihet asnjë gjë. Ama kjo s'do thotë që nuk ishte parashikuar. E kuptoj. Në vitin 2022 nuk janë marrë masat e duhura, nuk janë kontrolluar ashtu siç duhet, si ndërtimeve. Jo. Jo. Jo.